5 antarët e familjes Nuçaj në Delvin luftojnë për bukën e gojës. Prej sa kohësh jeni në këtë gjendje? Vajti, prej 14-15 vjetë. Jetojnë të gjithë në një dhomë ku shpesh thonë se mungon ushqimi, pasi dyqanet nuk u japin më as me listë. Jemi shumë në gjendje të mjerueshme. 4.000 lekë ndihmë ekonomike janë të ardhurat e vetme për familjen Draçi, ku burrë e grua janë të papunë. A keni kërkuar për punë në bashki apo diku tjetër? Po, jemi dhe pa shkollë. Edhe? Po, jo të gjitha punët kërkojnë arsimim. Dhe më sot nuk në ka qura asë njëri në punë. Sëmundjet kanë gjunjëzuar familjen e Theodora Kromit. Gruas nuk i funksionojnë të dyja veshkat, ndërsa i biri është me tumor. Shto bëj unë me 100.000 lekë, të marr ilaçin, po të pagoj dritat? Pamundësia ekonomike rrezikon shëndetin e tre grave dhe të ardhmen e fëmijëve. Dhe gjatë gjithë kësaj kohe jam kuruar, po hiç gjë. Kështu që po bëj 2 vjet s'kam marr ilaçe fare tani. Kam vajtur 10 herë te bashkia, më ka gënjer kretaria. Një nismë vullnetare synon të vinë ndihmë grave në nevoj, duke u siguruar vizita e analiza, por mundësit janë të kufizuara. Dentojmë gratë të cilat kanë nevoj ekonomike dhe t'i ofrojmë atyre shërbime shëndetësore falas. Në Delvin, janë 194 familje që jetojnë vetëm me ndihmën ekonomike, duke mos siguruar bukën dhe ilaçet.